kishin teoria në SBA dhe në Francë, ku gjyqtarët merreshin me interpretimin e shtetësisë, asaj kohe në Francë dhe në SBA, u thonë gjyqtarëve që si takon juve të bëni grututën dhe takon neve, kështu dhe Rama, për mendimin tim, i bën një kritik të tërësort prokurorve, që patët punë ju, që shkua dhe ndërlikua dosin e Berishën, pa kaluar nga parlamenti, duke thirrur drejt për drejt e juve, rruga me shkute që me gjatë. Këti sot Rama. Rama thot që me humbët kohë një muaj e Berishën. Gjatë saj kohë, Berisha pati kohë të organizohet në parlament, bëtë rezidenca, dhe të nesmen e këti fjalimi, spaku të në mesot përbëllojnë, dhe e haron kërkesën e parë, të një djerë kërkesën e dytë. Pa në thënë neve, analizve, jurizve, që i thonë në spaku, që kërkesën e parë ishte abuzive. Pra spaku sot po e një, që ishte ose jo kompetent, ignorant, ose ishte në nurët e qeveris. Atër e spaku sot, jep të lajnë, që i përbërishën, për Ramë në shëlloj oksigeni, sepse prikështë të rrimarë prapë në narrativa, për thënë, shikoni, tani u kësit prapë dhe mëndër ke Berisha, dhe që të harrej dhe mëndër në parlament. Po gabohet, sepse dhe një kauza e parlamentit, kauza kërkesave për komisë parlamentare, e te kalon Berishën. Berisha dhe nga shpia dhe vazhëk dhe kauzë. Bardhi dhe Berisha. Por të që Bardhi e garantoj sot në komunikim, do shta Belin dhe tje Dimir ka unison në këtë qëndrim, po. Qëndrim unison është. Dhe një herë kjo është një shprehje e Ramës, një shprehje për Ramën, e situatës te për të ndërë ku e ndodhet, plus edhe me mos hapin negociatave, kështu që në të rast,